Mirë shikues, në orë do të kalojmë në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë fakte për dialogun e shumë debatuar mes Kosovës dhe Serbisë. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype zoti Naki Abazi, që është deputet i Kuvendit Kosovës, gjithashtu ka mbajtur edhe postin e zëvendës kryeministrit në qeverinë e partë Albin Kurtit. Zoti Abazi, përshëndes, faleminderit që e gjetët kohën. Përshëndetje, punë të mbarë. Zotja Bazi, unë po e njësë bisedën me konfrontimet që ndodhen ditën e djeshme në Thonjza. Sigurisht është takimi i dytë që dështon mes Kryeministrit Kurti dhe Presidentit Vučić, duke padur parasysh që nuk ka patur rezultate nga këto takime. Kujt i shkon më shumë për shtatë kjo situatë? Faleminderit për pyetjen. Më lejoni që t'ju uroj gjithë besimtarëve të besimit islam shqiptar në Shqipëri, në Kosovë, gjithë atrojet që festojnë sot festën e Bajramit. Nuk do e kisha përdorur fjalën dështim, sepse kemi një periudhë 10 vjeçare e cila ka prodhuar asgjë në dialogun e përkufizuar çfarë është kërkuar nga Bashkimi Evropian dhe Kombet e Bashkuara. Kemi një fillim të vështirë sepse tani pala kosovare, u dhequr nga kryeministri Kurti, është duke insistuar që të kemi një, si themi, përcaktim të qartë asaj se çfarë duhet të arrijet dhe të kjo të bëhet në nivelin e barabartë të dy palëve. Sigurisht që nga një proces i prolonguar me mundësi të jashtëzakonshme për Serbinë deri tani, që ajo të blej kohë dhe ta përdor dialogun për ta stagnuar e sabotuar shtetësinë e Kosovës dhe progresin ton në drejtim të reformave të mërëndshme, por gjithashtu edhe në integrimet evropiane. Tani më asaj strategjia i ka ardhur fundi, sepse ka të bëjë me një palë të përfaqësues të Kosovës, shtetit pavarur të Kosovës, i cili nuk do të lëshojë pe në nivelin e barazisë të dialogut. Dhe kjo sigurisht që ka sjellur Serbinë në siklet dhe gjithashtu është ekspozon, si themi, presidentin Vučić dhe qëllimin e tij që Serbia të bëjë progresin për veten e saj në hapjen e kapitujve dhe zhvillim ekonomik, përderisa ka sabotuar Kosovën në të gjitha aspektet. Zotja Bazi, Zoti Kurti ka luajtur edhe me simbolikën apo dhe me taktikën e takimeve të kësaj natyre, ka patur 3 libra që janë dhuruar, më saktë që janë ofruar të gjithë pranishmëve, të marra nga Zoti Borrell, të refuzuara nga presidenti Vučić, që flasin për zhvendosjen, për gjenocidin dhe shqiptare, madje edhe për çështjen e përdhunimeve. Pas takimit, zoti Borrell ka thënë se historia është e rëndësishme, por duhet parë edhe përpara. Kujt i shkon në favor kjo deklaratë e tija, dhe çfarë ka patur për synim zoti Kurti me diçka të tillë? Presidenti serb Vučić është shprehur se Kurti është kthyer në shekullin e 19. Tani, sigurisht që mund të interpretohet edhe si simbolik, unë mendoj që marrëdhëniet shqiptaro-serbe kanë rrënjët thellë dhe fatkeqësisht gjatë historisë ballafaçimit të dy kombeve tona, shqiptarëve dhe serbëve, ka pas një histori të përgjakshme. Dhe natyrisht që ajo që ka ndodhur në 99 në Kosovë është vazhdimësi e doktrinës së njëjtë serbe për pastrimin e tokave dhe kontrollin e resurseve mbi toka shqiptare, ku kanë jetuar historikisht shqiptarët. Do thotë këto janë pretendime të cilat o duhet të ndryshojë, duhet të ndryshojë Serbia në çësien e saj, duke pranuar se vërtet shqiptarët janë popull i cili meriton të drejtën e barabartë si të cilat të gjithë popujt e Ballkanit për të jetuar në një shtet të zhvilluar dhe shtetin e tij, e cila natyrisht që është e bazuar në vlera demokratike dhe respekton edhe të drejtat e grupeve minoritare që janë këtu. Por po them që është kohë tjetër, është kohë kur Serbia nuk mund të mshihet më sikur bën lojtarin e mirë në Bruksel, përderisa në praktik nuk ka zbatuar
e nuk ka treguar as vullnetin minimal për të larguar nga koncepti i Miloševićit që dikur tentoi të zbatojë nëpërmjet tankseve dhe kapaciteteve ushtarake, ndërsa sot po i njëjta taktikë përdoret duke tentuar që ta mbojë Kosovën peng për sa më shumë gjatë që është e mundur, që të bëhet e pamundur për popullin shqiptar në Kosovë të jetojë, kërkojnë në një formë ikjen, largimin e qytetarëve nga këtu, për të arritur qëllimet që kanë pasur gjithmonë, realisht që Kosova të jetë një vend i paqeverisur dhe jo funksional. Fatmirësisht, me 14 shkurt, populli ka zgjedhur një përfaqësim krejt tjetër, i cili sigurisht që të ardhmen e projekton mbi historinë, sepse historia nuk është diçka që mund të lëhet vetëm në libra, historia është ajo që bartim për çdo ditë me veten, dhe nuk duam më së paku të përsëritet ajo çfarë ka ndodhur në të 90-tat këtu, dhe sigurisht që populli shqiptar në Kosovë tani më ka një drejtim të qartë në kuptimin e asaj se si duhet të merremi me Serbinë për të arritur barazinë, për të mbrojtur popullin shqiptar në Preshev, Medvegjë dhe Bujanovs, që është para një rreziku të eksterminimit, dhe gjithashtu për të kërkuar platformë cila është e mbështetur nga Bashkimi Evropian për fshiksinë e mirë. Zoti Abazi, qeveria Kurti ka dhe një plan ambicioz për paditjen e Serbisë për gjenocid. Gjithsesi, duket se ka deklarata disi shkurajuese ndoshta nga kryeministri shqiptar Edi Rama, i cili është shprehur se Kurti nuk është konsultuar me partnerët. Ndërkohë ka patur edhe deklarata nga përfaqësues Shteteve të Bashkuara, të cilët kanë thënë se duhen pyetje koncize që duhet i drejtohen gjykatës. Si qëndron e vërteta e ndërkombëtarëve dhe qëndrimit tyre në raport me këtë çështje? Sigurisht që për herë të parë në historinë tonë, po them, kemi filluar që të bëjmë dokumentimin e plot në përmjet themelimit të institutit për krimet e luftës, që do bëj të gjithë mbledhjen e gjitha materialeve, dëshmive dhe të gjitha vendimeve që janë marrë. Sigurisht që ekziston një arkiv jashtëzakonisht e pasur e vendimarrjes gjatë 90-tave, kur janë aktivizuar makineri ushtarake për largimin, pastrimin e territoreve, si që kanë quajtur atëherë, dhe mbi 1.1 milion shqiptar janë dëbuar në më pak se 3 muaj nga Kosova, do mendoj që për hir të historisë vërtet të së vërtetës, por edhe gjithashtu të preventivës për të mos u përsëritur kur më këto krime, pa tjetër që ky proces duhet të ecur për para, dhe sigurisht që një Serbi e cila pretendon të bëhet antare Bashkimit Evropian, do të duhet të ishte gatshme që të hapë arkivat dhe vendimarrjen asaj kohe, se me çfarë qëllimi janë vendosur paramilitarët, formacionet ushtarake policore në Kosovë, të cilat kanë masakruar me qindra mira shqiptarë dhe kanë bërë doktrinën e tokës së djegur në atë kohë për të pastruar plotësisht nga kombi shqiptar këtë pjesë të territorit. Kjo do të pritet mbështetja e faktorëve të tjerë për të ecur përpara me këtë nga Tirana zyrtare, si shtet. Ballafaqimi me të kaluarën dhe dokumentimi të së vërtetës janë para kushte për çfarë do lloj procesi të pajtimit që do duhet të ndodhte ndërmjet shteteve që pranojnë njëra tjetrën dhe respektojnë njëra tjetrën. Do thotë, po flasim për koncepte të cilat janë në mënyrë universale të pranuara në botë, dokumentimi së vërtetës dhe ballafaqimi me të kaluarën. Do thotë, nuk jemi ne duke shpikur këto koncepte në Kosovë, janë çështje e konceptet të cilat janë përqafuar, janë shtyrë nga Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet tjera demokratike në të gjitha konfliktet në përbot, në Afrikën e Jugut, në Amerikën Latine, ku ka pas krime monstruoze nga institucione shtetërore e tjera, do të thotë, vetëm aty, sa i përket të përkrahjes nga Shqipëria, unë mendoj që sigurisht që kjo duhet kuptuar në kontekstin e ecjes së Shqipërisë në drejt integrimit evropian, dhe natyrisht që brengosja e kryeministrit Rama mund të jetë se dikush në Bashkimin Evropian mund të ndjehet jo mirë për këtë nismë në Kosovë, dhe politikisht, por edhe në aspektin diplomatik, mund të mirë kuptoj
qasjen e kryeministrit Rama në këtë fazë. Gjithsesi, ka ndodhur diçka, është hapur një diskutim i ri në Ballkan, me sa kuptohet, Kosova ose Parlamenti i Kosovës ratifikoi një rezolutë që i sheh si gjenocid zhvillimet në luftën e Bosnjës, kur në fakt vetë Bosnja nuk e ka njohur dot si gjenocid Srebrenicën dhe vrasjet e tjera për shkak të mosmarrveshjeve në presidencën tripalçe. Ndërkohë Shqipëria nuk ka një rezolutë parlamentit që të njohë si gjenocid luftën e Kosovës. Do duhet të ecet përpara nga ana e Tiranës zyrtare, për cilat janë pritshmëritë e Prishtinës në këtë aspekt. Dhe nga ana juaj si drejtues Komisionit për punë të jashtme. Tani kjo çështje e Srebrenicës dhe rezolutës për Srebrenicë mendoj që është përcaktim në anën e vlerave. Është e njohur ndërkombëtarisht nga gjyqi ndërkombëtar i drejtësisë, kemi të dënuar me dënim të përjetshëm të serbëve që kanë shkaktuar krimet dhe gjenocidin në Srebrenicë. Kjo çështje është e kryer sepse është e njohur nga gjykata ndërkombëtare si gjenocid, dhe askush nuk do të duhej, absolutisht nuk do duhej që të pozicionohej drejt asaj që quhet vlerë ndërkombëtare dhe i takon. Keni parë edhe deklaratat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që akuzon dhe denoncon të gjithë liderët politik të cilët mohojnë gjenocidin në Srebrenicë. Sigurisht që Bosnia është një, si themi, loje pa kryer, një pozicion jashtëzakonisht kompleks, dhe unë mendoj që ajo do të jetë finalja e tentimit të Serbisë për ta tërhequr Republika Srpskën në konceptin e bashkimit të gjitha trojeve serbe në Ballkan, që ka qenë edhe doktrina e qëllimi i Miloševićit, por sidoqë të jetë, e kanë shumë të vështirë që të arrijnë konsenzus, duke pas për bazë marrëveshjen e Daytonit, që ka qenë një marrëveshje për të ndalur luftën, jo për të udhëhequr një shtet demokratik që do të duhej të bëhej Bosnia në aspiratat e veta. Por ajo çështje mendoj që mund të diskutohet një herë tjetër. Pozicionimi i Shqipërisë prapë, them, për çështjen e krimeve dhe gjenocidit në Kosovë, historikisht, ne shqiptarët jemi vonuar në për procese, nuk dua drejtoj gishtin drejt askujt, por të them që ka arsye pse jemi shtetet e fundit ose populli i fundit që nuk ka arritur të bëj një shtet zhvillimor konkurent dhe me kapacitetet e plotat funksionimit në Ballkan, sepse kemi sikur një deficit të plot të analizës politikës e jashtme. Gjatë historisë sigurisht kemi pas diplomatë njerëz të arrirë, por mungon edhe sot analiza e thellë në përmjet instituteve profesionale për politikën e jashtme dhe marrëdhënjet që ne duhet të zhvillojmë kundrejt Bashkimit Evropian dhe qendrave të mëdha të vendosjes. Kjo na bën që ndonjëherë të kemi hamendje se si duhet pozicionuar, por mendoj që ky është shekulli i shqiptarëve, nuk kemi nevojë të kemi asnjë frikë, sepse e drejta është në anën tonë. Kapacitetet ekonomike dhe resurset natyrore janë me ne, dhe ne si lider politikan duhet me shumë guxim e vizion të udhëheqim vendin edhe vendet tona, që e para rinia të mbetet këtu, dhe e dyta që kohezioni ekonomik së paku të jetë në favor të ngritjes dhe fuqizimit të faktorës shqiptar në Ballkan. Kjo nuk ka asnjë gjë të keqe, sepse pikërisht këtë e kërkon edhe Bashkimi Evropian, që të bëhemi të pavarur dhe të funksionojmë si një pjesë e tregut evropian me kapacitetet tona të zhvilluara. Ndërkohë, edhe çështja e tregut ka krijuar debate mes kryeministrit Kurti dhe kryeministrit Rama, kjo edhe në samitin e Prespës, kur Rama edhe njëherë e cilësoi nismën si diçka që do ta parafroj mëtej Ballkanin Perëndimor me Bashkimin Evropian, ndërsa nga ana tjetër zoti Kurti e cilësoi nismën si të dëmshme për Kosovën, ndërsa pati propozime të tjera mbi mënyrën se si mund të avancohet. Po, kryeministri Kurti ka bërë një propozim konkret për CEFTA, që është një zëvendësim i CEFTAs, ku Kosova do bëhej pjesë e barabartë e marrëveshjes së tregtisë së lirë. Por ajo që dua të them është që përkundër që mund të mirë kuptoj prap gjenerozitetin e kryeministrit Rama, shqiptarët kanë dhënë tani më shumë
por në anën tjetër, Serbia asnjë gjë nuk ka bërë në lëvizje, qoftë edhe për ta njohur, edhe për ta bërë publike, e për të kërkuar falje për atë se çka bër, se çka ka bërë mbi shqiptarët historikisht dhe në luftën e fundit 99. E aq më pak që tregu i Serbisë është i mbyllur plotësisht për prodhimet nëpërmjet tarifave dhe barierave të tjera, të cilat bëjnë ngadalësimin e ndonjëherë pamundësinë plot që prodhuesit kosovar e prodhuesit shqiptar gjithandej të kenë çasje të barabartë me prodhuesit tjerë. Do të thotë sikur duhet të ngrisim pak patriotizmin ekonomik, sikur na duhet që të jemi pak më ndryshe sa i përket dhënies së qasjes në tregun ton, gjithë shqiptar, nëse mund ta quaj, të fqinësisë shqiptare, të atyre të cilët mandejnë me paratë që ne dhe diaspora jonë shpenzon në prodhimet e tyre, ata mbushin pushkën kundër neve dhe bëjnë diplomacinë e politikën kundër ekzistencës së shtetit Kosovës, dhe kjo nuk ka asnjë gjë tjetër përpos se një mençuri e ngritje tjetër sa i përket prezentimit të interesit tonë në Ballkan, por gjithashtu edhe prezentimit të interesit të tregut shqiptar, nëse mund ta quaj, në drejtim të Brukselit. Dhe ne nuk mësoj që duhet tentojmë të krijojmë alternativa për atë se çfarë quhet integrim evropian, në cilën do formë e ardhmja e shqiptarëve duhet tjetë orientuar nga Brukseli dhe jo nga Beogradi, apo çfarë do tentimi tjetër që të krijon kryeqendra për të subordinuar aktivitetet ekonomike apo politike në Ballkan. Ndërkohë nuk është se kanë munguar përpjekjet për patriotizëm ekonomik, ka patur takimet përbashkëta të dy qeverive. Çfarë ndodh me to? Do të ketë takime të tjera dhe sa janë zbatuar në vlerësimin tuaj marrëveshjet e arritura deri më tani? Fatkeqësisht më duhet të them të bëjmë direkt që njerëzit, qytetarët janë të pakënaqur për këto rezultatet konkrete të nënshkrimeve të atyre marrëveshjeve, përveç se ne vetëm kemi filluar, kemi hequr të gjitha barrierat për lejet e punësimit, lejet e qëndrimit për qytetarët nga Shqipëria që vinë të punojnë në Kosovë. Dhe unë mendoj që këto tani më duhet të fokusohemi nga fotografitë e bukura në zbatimin konkret të masave dhe marrëveshjeve që lehtësojnë dhe krijojnë një treg të përbashkët i cili mund të jep fuqi për prodhuesit dhe për operatorët ekonomik në Shqipëri e në Kosovë, po pse jo edhe në Maqedoni, Maltëzi e në Luginë të Preshevës, për të krijuar një kapacitet të ri e më të madhë për të bërë garë normalisht për brenda regullave të përcaktuara nga Bashkimi Evropian, por gjithsesi duhet të fokusohemi në aspekte përmbajtësore që lehtësojnë punën e qytetarëve, të shkencëtarëve, të artistëve, të biznesmenëve dhe komunikimin sa më të shpejt e më të lehtë ndërmjet të gjitha këtyre grupeve për të arritur që të bëjmë një unifikim të tregut dhe rritje si thash të kapaciteteve të këtyre sektorëve për garfer me të gjithë operatorët tjerë në rajon. Meqenëse Zotja Bazi, unë falenderoj edhe njëherë për bisedën dhe për kohën tuaj. Ju faleminderit për kujdesin e paçit ditë të mira të mbarë. Faleminderit gjithashtu, të njëjtat urime edhe për ju.